Telefono Edi Ramën dhe thuaj tirash pa dashje. Hajde, këtë mund ta bësh. Hajde. Vetëm qetësi, qetësi në studio. Ishte jashtë apo ishte në Shqipëri? Se di. Këtu është, këtu është. Ska asku, vënd asgjë, orari është okay. Tirash pa dashje. Do provojmë. Vjo avos. Afroa. Da, ku e kam. Me vjo avos e prit. A be kështu? Po, s'ka gjë. Ja kliko aty s'ka, ose nuk ka vret Rama apo çka. Po. Ja. Këtu. Mbaj afër mikrofonit. Do shoh vetëm po e ngren telefonin se. Alo. Kryeministër, më falë se rash pa dashje. O, thash se që thash se u kujtove i herë dhe ti të thushë në si ke qenë, a i në gjarë. Jemi live! Jemi live në mërë të flasë, zotë kryeministër, të përshëndesim. Jam me Donaldin dhe Romeo në emision dhe isha duke zgjedhu disa gogla, tha dhe ata që bjen aty duhet bësh. Dhe ishte mere kryeministrin Edi Rama dhe thuj që i rash pa dashje, kështu që të mora u përgjigje ti e mbylle punën tënde jashtëzakonisht mirë. Tani kjo do dalin emision? Absolutisht po. Edhe e vërtetove që unë nuk të kërkoj ndere, ti nuk më kërkoj ndere dhe jemi me plot respekt njëri tjetrit, gjithçka që ka bëjmë e bëjmë me dashamirësi. Ti më morën nderin pa më kërkuar se praktikisht nuk telefonove me thonësie, telefonove me bë. Dhe gjo, kur me japi një sfidë dhe jap fjallën që bëj, isha i detyruar të bëj, nuk besoj që... Bashma ta të lodhurit e vlorës, fati. Lodhurit e vlorës. Zoti Kryeministër, të përshëndesim. Okej, Loriku nuk, me Donaldin për fletë, Loriku nuk të kërkon në ndere, as ka kërkesa për ju. Nuk ka nevoj të saksosh me këtë përflasë, dy iso jeni ju, si Donald, si Romeo. Po, këtë drejtë. Këtë drejtë. Shqyrë njërë ju mardua të pak të në të. Po, shumë. Faleminderit, do jeni ftuar në dasëm. Ne do doni t'ju bënim një ftesë për emision tani live, me qënë se Loriku ishte këtu dhe u bëm si të shpis tani. Qa dojtë bëjti? Ti martohu njerë, pas ta i flasë. Okej, zoti kryeministër, s'po të mbajmë më gjatë, sepse keni shumë punë, ju falenderojmë që... Si janë të gjithë pa punë, si ti me Loriku, në punë. Okej, falenderit, zoti kryeministër, falenderit. Tani e mbyllë si duhet. Falenderit, qau. Në përshëndesim.